Përshëndetje të nderuar miq, jemi sërish bashkë me basketbollin, jemi rikthyer me finalet. Dje kemi lënë finalen e parë të femrave sot. Jemi në Tiranë, Pallati i Sportit Aslan Rusi. Finalja e parë e meshkujve Tirana Teuta. Është një Tiranë e cila ka fituar kupën e Shqipërisë, ndërkohë Teuta Superkupën. Tashmë është trofeu i tretë në garë për sërish këto dy skuadra. Tirana e ka mbyllur sezonin e rregullt në vendin e parë, Teuta në vendin e dytë. Dhe tashmë sërish në një finale të tretën për këtë sezon. Nis me këtë top të parë dhe sum i parë është pikërisht për Teutën. Në formacionin e parë sot është Çela Miranović, është Clemons, Gorea dhe Kopes. Ndërkohë që në formacionin e parë të Tiranës është Xhalil Abdulbazi që ka topin, JR Shima, gjithashtu është Hysena Golli dhe Gjizeli. Për herë të parë sot në formacionin e parë, për herë të parë në gjithë të sezon, Gjizeli është në formacion e parë, pra në këtë finali të parë. Ndërkohë që treshe gjykimit është pikërisht me dy gjyqtarë ndërkombëtar, kujtojmë me Ervin Koçi dhe Erdi Hoxha, gjyqtarë ndërkombëtar, dhe gjyqtarë në tretë është Elvis Salara. Kështu ka nisur pra me dy pikët e para të shënuara tashmë nga Tirana, 2-0 me koshin e Xhalil Abdulbazit, është Miranović, pason dhe Kopes, ja dhe gjuhet e për dy. Në sak, Shima ka marrë Tomi Labe. Tirana që e mbyllë sezon e regullt me 19 fitore dhe një humbje, dhe atë humbje pra e pësoj në tavolin në derbin e famshëm me Partizanin për problemet me stifozve. Ndërkohë që në gjysmë finale Tirana mundi Kamzën, ndërsa Teuta mundi Partizanin. Shohan nga Clemons, stopit e Kmiranović, ja dhe gjuhet e Malasezi për 3 sakta realizua dhe kështu të ure u rejsh ashtu me një pik, 2 dje kujtojnë me fitor të ba tira, Serbia pak 1-0. Shohan nga Kovic, Sena Golli, Gokor nga Dukosh, Pekar nga Shima, nukoj që shtarë nga për shumirë, ka një problem e kronometrin ndoshta. Është gjyqtari Erti Hoxha, është gjyqtari ndërkombëtar, i cili e ka ndaluar duket lojën ai dhe Koçi, bashkë po dialogojnë dhe janë drejtuar tavolinës gjyqtarisë, kërkojnë, pra kërkojnë që në kronometër, me që kuptova nga këtu lartë ku ndodhem, që në kronometër të ketë 2 sekonda, dhe jo 12, pra 2 sekonda nga kësë sunë, sepse topi nuk e ka prekur koshin që të kthej 14 kronometri, por vetëm 2. Pra, Tirana ka sulmin, por vetëm 2 sekonda për të mbyllur. Topi do të nisë nga via fundore. Shohim tashmë, është Shima që e ka marrë për siver, dhe shpejt shkon aty të Hysena Golli, kosh personal. Vetëm një, jo dy, po vetëm një sekundë është dashur Hysena Golli, ta shënoj këtë kosh, edhe të fitoj një gjuhet e tjirë. Shikone, pra falli nga pas, janë bërë ato spostimet brëndër në zonë dhe bloqet dhe Hysena Golli ka dalë përbalë me koshin pas një mbrojtës. Dhe falli ka ardhë në mrabë, kështu që të një e ka dhe një gjuhet e tjirë, 2 minuta kanë kaluar, ja dhe gjuhet e tjirë, ka rinë që në Hysena Golli. U dhe ishtë tash për Tirana, 5 metre. Dhe ka marrë tashmë Miranović. Në balë është Gjali. Shonë dhe Kopes. Edhe një Çela. Çela i cili dhe vërtonë në fund. Metabe nuk ka shkua. Dhe ka marrë shumë në topi njëse Gjali. Shonë Gjali. Pasë në fund Gjuzeli. Dhe për njerë jashtë. Në salgarë ka marrë Çela Golli. Shumë aty poshë gjuva nuk ka shkua. Në fund një shka ndoshta. Gjuhet e dytë, asë kjo nuk është sak, kuftojnë të abenë të gjitha duart, duart për të barda, për në fund është Tirana që fiton të top. Edhe një, Gjali, ja dhe gjuhet e ti për tre, për balë, mbrojtës, Miranović, ja ka shënua në figurën e mbrojtës, dhe kështu shkon Tirana dhe plus 5, 8 metre. Clemons, Miranović, nërko Kopes, gjuhetja, jo sakë, Gjali vetë, shkon Gjali vetë, dyku në një pasin të Gjuzeli, cili shkon në të vetë, sakë, dhe ka finuar një Tirana. 10-3, Teuta dhe dërojtë marë një njërë pëshim,
10-3, ky është fillimi. Do të thotë Cameron do të shkojë pikërisht në stonin e Udës që ka kërkuar të pushim pas vetës vetëm 3 minuta loj. Do të dëgjojmë pak Boban. Mor këtë pushim, i ka folur për mbrojtën më pas. Sidoqoftë le të shohim Clemons. E ka fall nga JR. Ka fall tashmë nga JR. Lëviz nga Vianësore, është 7.10 sekonda shumë të Udës. Edhe një Çela. Shumë dashma Clemons. Ndërko jasë si putët Miravić. Dhe ka hapa, ka hapa. Duket impact i parë, nuk është fort i mirë. Topa të humbur. Gjuaj të humbura, vetëm 3 pikë në të fillim. Dhe Uta. Organizon dhe një JR. Gjallu Ngoti da marri shima topin bosht. Duan njëme njëme qelën. Dhe këtë ka falë. Edhe pak parë në këtë revizje shima pu njësoj gjuan dhe nuk shënon dhe kërkon dhe falë. Kësa rrë dhe shbërshëllu është qelëa pra. Që ka shkarkuar. Ja dhe një momenti gjyë dhe gjira për shimën. Realizon shima vidit dytë të Tirana që pas rikëtimit nga Kosova duajti për disa sezone me rap me Pejën, Prizrenin, Prishtinën nërko Shiba pas në shpejët e Gjuzeli pa vëmën që më topë ka dalë jash i ka dhe një pas në shpejët Shiba Gjuzeli nuk e ka padur nuk e pristë në shumë topë dhe i ka rashkidu në fund Kopes edhe Clemons në blok lartë nuk është që futet Kopes ende nuk përshem në marri për sipër ja dhe gjuhet e për dy por vetë mërë të mdabel i pa fatën të gjuhet e ka falë dhe këtë dy gjuhet e njëra njërë po ishte pas 5 minut është gjuhet e pare Kopes 1-3 tashme rezultati ja dhe një momenti do të ndrohet, ashtë më duket qelja do t'ullet dhe është rrugë që në lojë për Tahutën. Në luam e një ekip më shtatë tjarë për Tahutën, sepse edhe Tirana për luam kështu. Pra ka dhe Gjuzelin, dhe Ysenagolin, edhe Shimën. Ja që më duetën e dytë të Erik Kopes, Jakub Shuruqi. Gjuta e sartë, realizohen dhe Kopes. 25 është më të rëtatë e ka marrë JR për një skem është JR për Gjuzeli Gjuzeli që shërë se agonë së postojtë poshtë e ndërë Uruqi dhe sa ka dublim nuk shumë në 2 raste të për këta jashtë për e gafonë nuk është e Kopes kanë bërë një mbojtet një kanë bërë dublimin aty të kusër agonë për në fund topin në taben nuk e kanë sotruar dobi si do qovë shohën shpejt njës me Gjallin bënd të mëtë dhe vërtën shkohën dhe fundit Kopes gati e blokon në fund që e ka marrë Miranović avancon të ashtë Miranović topin top e gurur që ka dalë jasht dhe që Tirana kërkon të anisë shpejt të sumë Gjuzeli me JR pa vendosur e në mbrojt e kështu që nëzitohën Gjallin shohën Gjallin duan një me një pason të Gjuzeli ka mundësi për tre juan një sakt topin të bejtë kemë bukë, pasi të Gurusi njafë një Clemons një pasim shumë mirë e ka spostuar vetën, topin dhe gjithë surmi nga kraun majt mirë po pasim një ka dhe në kraun e djatë aty ku mbrojtja nuk priste që ka qënë dhe topin kjo ka qenë puna njërë e organizatorit të Udës Clemons ndërkoj që tani do të kemë një ndrim edhe taktik një në temi Gjuzeli ndrohet dhe futët Lasku pra ullet të qëndër e vogët si Gjuzeli dhe futët një ansor organizatorë si që është Lasku. Parja ka shruar, 1-6. Nuk ka shruar është Senagolli, si në martu më dabej njështë që përjo dhe parë, përnë ka JR, dhe vërtojnë, shumë rëmuj,
Shkakton hapa edhe nervozizëm Xhalit. Është një lojë që po e kërkon shpesh Xhalit lojën më njërë. Do të shohim tash për Clemens. Xhalit e ka marrë kundër Abel, niset përpara. Shima Lasku. Ja, ndërkohë të kërkimi. Është blokuar niset Miranovic shpejt. Miranovic vet, jep pasin Clemens në fund e Gurushi. Në fund e ka patur faull dhe shohim një përsëritje. Koçi bën një falemërim. Nëse do të ketë reagim dhe njërë nga Stori Tiranës, do të japi faull teknik. Ja të shohim njërë momentin. Ky është pra momenti i faullit që Tirana ka reaguar, ka protestuar për këtë faull. Sidoqoftë, ka dy gjë të lira tashmë Luçi. Ja dhe Xhali. Dhe dhe të Luçi, me plus 5. Tirana pas sa di pushqimi në fakt që mund të ula duke si rrugë Tirana së ra. Sa në rrugë dhe gjithë në gjithë. Që në asinë dhe gjitha. E ka marrë të shpërqeja. E cilë në sheshime. Kësë në një dhe vërdojnë nga vje fundore. Gjerja Xhali. Xhali aty të kjusena goli. Po është gjurë vëtje sa. Sa kjusena goli. Në ka dhe dhjurë gjatë në bështetet në trupin e mbërqit. Dhe në fund me tabelja Arinda Shënot. Miranovic. Përëm që do të kemi një ndrim tjede të këtirana. Bët gjatë të kjurë karaj në loj. Gjatë e gjurë vëtje Urullqit. Nuk shënon 3-10-6. Gjegore. Kopes intercept. Nisa Clemens. Clemens, vetë, Lëvizja, i të shkuha. Vetë, u diqme sa po hëndet e uta. Gjuhet jetë cilat po i ndërton mirë si sune. Si dëvërtimi fund di Clemens. Nërkoj që GR dhe të ndrohet, në lojë është Karaj. Duke dhe të marrë jaj organizimin tani. Kapiteni. 3-10-6. Karaj të Kshima. Kjusena Golli. Po Karaj e ka kopin kurët. Pason të Kjusena Golli, si një gjuën për 2. Jo sak. Kom të vetë nga kopes. Niset Miranovic. Miranovic. Ja dhe kjo gjuën e Goreja. Sak. Një rifej në lojt ashmë. Bursakët me këtë trepik. 3-10-9. E Tirana kërton. O, shërë Miranovic vjedhja. Një patë. Një ka shumë. Po dhe që më bedhe në lojt. Urushi e ka dhe pason të këtë Miranovic. Nisët në shpecime nga Zezi. Miranovic vetë do një qaj të rembojtës. Në fund, ka faul. Ka faul duket. Dhe do të këtë dygjë dhe njëra. 3-10-9. Numër 1-10 për përse duke dhe shkëllat. Ja shkune të njërë dëvërtimin e Miranovic. Ky është momenti. Ullja e dorës mëse duket në... Pra nga Lasku, drejt Miranovic. Kjo është arsye pse është dhënë faull, ndërkohë që Xhali tani është ndryuar, është rikthyer në xhira. Tani Tirana vjen me dy organizatorë. Shumë Miranovic. Miranovic ka një probleme se duket, ka kërkuar gjyqtarit. Ja ka rikëthyrë topin, po e ka rimarë sërish, 13-10, ja të shëmë dhe gjuhet e në dytë. Ka realizuar, 13-10, ndaj Dimi. Vete, ka mështë të më të vetë Karaj, Shima, GR, gjuhon për 3, GR, Josa, Niset, Miranovic. E se do të utës në në minutë dhe parë, dhe një për i ndohë Tiranës, që nuk arin do të të gjekë koshit. Miranovic për 2. Forte ka gjuhet orë, bukë, pasi shimës në ajer, Lasku në fund, me të batë në realizë, në pozicijë ka ndërruar kopën e tërbim, mirë po e qonë drejtë koshit, kjo ka me shumë në tësi, dhe e qonë në plus 4, Miranovic, gjuhet e për 3, Miranovic, Nisi të shënojë dhe kjo
gjua Shima, nga gjua Rinjën të strejë tira, Clemens. Në skuadrat që janë të deshme, duan të luajnë më shumë sume graduale. Dërko, në sulë, në sulë, falë sulë. Vendosje e mirë e Shimës në mbrojtje, ja ka vjedhur të faul. Shikoni rastin. Shikoni rastin. Ky është momenti. Është vendosur pra në pozicionin e tij. Nuk e ka lëvizur këmbët. Ka ardhur Solmusi i përfjasur, kështu që është faul më shumë. Edhe një JR. Shima. Jasku. Jasku. Në fund tek Shima. Nervozohet disi trajneri i Teutës. Reagon aty Stoll për këtë faull. Shohim nervoz. Ndoshta për faullin apo ndoshta për mbrojtjen e skuadrës së tij. Ja, do të ketë dy gjëra të tjera tashmë Shima. Do të kemi një ndrim të kërruta, duhet Hoxha bëtë gjatë, në një njërë. Kemi një minut nga fundi. Duhet e debira, e që në plus 5 tira, në 19 në 14. Hoxha duke të kundrojë të ashtë Miranović. Që Miranović, edhe i ndoshe i pak një aqë, më shumë ndrimit, besoj se trenirin, në to mende e ndrojë. Brej faullit fundit. Dërko, ja gjithë për tre, e Goreas, nuk shumë, e Raj ka marrë tukë nga bej. Pason të këgjeja, njësët Shima. Shima që lindaron vetë, gjuhë për tre, Shima nuk e shumëvar, tukë të bej, dhe shumë, nga Goreja, pasin të Clemons, në hava në sëri Tiranës. Dërko, i fort të pasin Clemons, gjeja, që e kanë zjerë jashtë. Në kontë njërë të udës, 4 sekonda në vishurmi të udës. Popes. E kërkon Clemons që t'lua një me një me Gjejar aty në afërsi të poshit. Ja që në Tesa, në fund e qonët se Buk, Levizia, Hoxha për tre. Nuk ka shpuar, Gjejar në fund. Karaj, zëtruar, në të njësit Karaj, Karaj. Në fund e njërë të këshima. Sërri Gjejar, pak se kërkon nga kjo periode, në 13. Banë Gjejar, t'i djek të gjithë të sekonda, të sekonda, 6 sekonda, në fund, gjua dja, Karaj për 3, gjua, në sa, këtë në bejt, në fund, në klasin me zbire të duke, në ka që mbjullë në këtë periode farë, 19 në loj, dhe është ullur Hoxha. Shtu njës pra periode a dyta shmë, duka si cili ka kërkuar pra që mos lejon Gorean të gjuaj i lirë pa mbrojtës, ndërkohë që edhe për Sumin pasim dhe në fund të gjuan të dogi pa të prej paka shumë të nërkuar. Si dhe qo, në të shumë nga shumë Sumin të udës me qenim. Ja dhe të mërimi që me kurajë të qonë dhe në fund realizohën dhe ka e unë të karajë. Shima i bëmblo. Jasko e qënë të Karaj, nga dhe blotu i shtëna gollit, Turut Karaj, në një punë në gjithë të atëpër tek gollit, një nga dhe 3 sekonda dhe rëndimi vojtë në tabet, nuk ka shmua dhe të poshtë, nëftëm i shtëna gollit, dhe tobe nuk dhe të putët në një në gollit, është kronike, 4 herë më të gëzhua në shtëna gollit, dhe nuk ka rinë të realizohet, dhe resa në fund, ka fao, ja të shojmë një, shikoni momentin, shojmë 3 her, 4 her, e merë sërish tome nga bejt dhe në fund ku ka faul. A i kërkon gjuajtje për topi hyrë nga via fundore. Ndërko, ja gjuajtja, topi nuk ka shkone Luci, për makë nga bejt. Në problemi të rrëtës, si si në sërë rrëtë, ja merë 4 her, 5 her, tome nga bejt, shumë vedem në një aksion. Qela. Dhe topet pason, dhe ku ka faul, që është duke të vojtë. E si vojtë, 3 pikë është më diferenca. Qela. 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 Qela.
Italië leunt het hier. Dat is een goal, hè. Faal, faal, Mbaye die doet het. Mbaye die dreigt, dus een goal, een leun, pat op. Tijd, Lucci, praat. Mbaye die tot Giustari. Faal, een leun, pat op. Dotniska via Fundora. Milana gaat de zon met 14 seconden, pas faal. Deze start is voor Dieter Bins. Dieter Bins gaat dus naar gore. Ja, dat is zo'n duur dat gaat zo'n toe. Met een duur dat gaat er duur zo'n is. Ik heb een kansje in, is er verstuurd dat alleen. Ik zie dat je op Clemens. Clemens, het hier. Zo'n weg, Koppes. Gorea. Ja, de duur, die heeft er duur. Dat is toe, hè. Dat is een beetje via Tiranus. Non mi stupa la differenza attualmente. Carai. Sima. Carai. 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 Clemens. Carai. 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 Pode chegar mais cima. Temos caminho. Temos Red por Bis. Calhão da Uda na vantagem. Misete e não tinha de Nipus da Uda. Está ali no período de Cahumbo na vantagem. E na espina de Inatira. Shima. Shima. Maria Fundora. Debertini. Zato. Mega Diaba. Vira da Curtir. Foda. Tira. Nipus da Espatirana. Misete e Misete. Clemens, dekker Cela, Donfield en Debertal naar voren. Grote passie, Rucci. Uit de koren van Shima gemaakt. Passie, ja. Kresjnjanski, die redden bepalen. Dat is goed. Isaac. Isaac, Carvalho, Trepjes. Cela. Da Shimas, começa a duvet. Vê, Tobi da Gon Tiranes. Não é agressivo, prevê no facto, diz a questão final. O cara te engrossa a Lagoin Pac, te subjua fora. A final é este tiro, este agressivo. Duas tiras de tiro. É da pessoa, peça deixa. Aqui hoje vê-me deixar pá. Shima. Caralho, e a da Gio da Verdade. Muito xenon, Clemens. Nisse prepara, já da Liga Luan Speight, passe, Copa se já te pôs, era bom, muita pesca, vamos passar, ok, vamos ver aqui, Ramovic, Bergada, Bruno Brewer, Lúcio da Senhora do Cunha, Kërë falën, nëmë një dhije të regonë në gjithari koqin, dërsa Uruqi të njëmbrojë dhe një dërës Miranovic. Falën i dytë pra për Ljasun. Sakë gjithë dhe parë. Në dykë të shumë diferenca, Ljasun dhe dytën e Erik. Kopes. Ta realizon dhe gjira. Ka qërë një pik të shpëtire, në shpëtire, në shpëtire, në një përshimën. Shumë, ka dëbim, në fund, sajon të gjira dhe një përin që nërë, kërkon një falë, në përmë njëse qela, i ka i për topin e kontrolin, Miranovic. Pasi me cepë, është Gorea, pasi me qela, qela dhe bërton, në fund, gjithtari të të falë sinë. Sode, ndoshta këj qeles do të shohim dhe njerë, në shumë dukë pak si havës sa si falë sumë, si do qohë, këta kënë tira, si ja shumë në momentë. Në
mendoj, ndoshta është më shumë hapa se sa pa usul. Dhe qoftë, ja dhe, dhe bërtimi Shimës. Dhe ka faul. Tani Zyka do të aktivizohet e këtë uta. Do të ndrohet Qela. Ndrimi 2 sot për Qelen. Ndërkohë që Shima tani ka 2 gjëdhe tjera. Kontestuar më shumë pas Superkupës. Edhe sot e shohim që ka humbur tek tut qetësinë pas ndonjë ndërhyrje që i shkaktohet pas një falli. Megjithatë vazhdon të shënoj. Është Tirana me 3 plus, 25-22. Clemens. Ka blok në Zyka. Clemens. Ja dhe Zyka i sapë të për 3. Ka marrë për sigur që në gjurë e ka barazua lojë 25-25. Se nga gëshëm, në parë dhe në ndeshje tjera që e ndjek lojtarin e ti që li bëj vjedhjen e topin interceptimin dhe shko në kundër kodë dhe shkakton faul. Tani është faul i dytë prej Miranović. Ndërkohë që Topi do të ketë dy gjëve tjera. Është falli i 5 prej Teutës dhe nga tavrinë qytetërisë e kujtuan gjyqtarin e parë që është për bonus për tani Tirana. Ka plotësuar numrin e personaleve të Teutës, që çdo fall në fushë është gjuhet e lirë. Në pak se 5 minuta, Gasku ka humbur parën, por ka shkuar për dytën. Dhe tani është me vetëm 1 minutë para Tirana, 26-25. Clemens. Kjo të luajnë nga dalë faktë. Nuk duan të gudzojnë më shumë se shduan. E ka unë Clemens, Shima të martu nga Venisët Karaj. Ndon dhe pushim ka shpon Nimic. Karaj. Karaj. Tek Shima, ndërkohë që interceptim Clemens. Miranović, vetë me tabel Miranović. Ka shpuar. Aty, gjuadja. Shkënësaj karikua është këpës. Në shërë të shpërë e ka marrë e ka përgjuar të uta. Tirana në ndërë që do të kërë një zëvëcim, do të frustrazimi e qojmë në bëndë punë. Do të ketë gjërë e lira këpës, ketë të gjërë pak stojnë me të utës. Dhe tani do të ketë pra dy gjërë e lira. Që dëgjojmë edhe Nimic gjatë pushimit me një ndryshim në ngrojtje pra për një episod që aji e përmëndi kubitari duhet kalon dhe nga poshtë dhe ka shkuar në vantajse. Oh, shumë dhe në fost është burë që në këto finale ka shumë fmi në salë. Ja Karaj, gjua gja, e sak për tre. E qonë Tirana në plus 2 tashmë. Kërë një Miranović. Ja në rëtë Kopes. Kopes, vetë Kopes, sa ka kërësua. Nuk e shkua, strazin një, njësë të vojnë një. Vërë, Tesa, Shima. Dhe një ekstrazimi. Vërë blok të janë, të sërë gondë dhe kalion nga e majda. Sërë zimi të në zonë, ka përbalë të kodë që nëzirë dhe këshima që gjuën për tre. Dhe nuk shumë, e ka marrë Clemens. Clemens, pal, ekstrazimi. Pal në ekstrazimi është në tribim e sirë, që që në qësë është pal i 4. Shumit, 4 sekonda, Clemens. Kopes, ja dhe gjurë,
sezon 29. Në tonë ka Karaj. Jan. Et Malazezi më tani. Kuzmi. Në 29 gjithçka ka bërë vet Miranović. Shima. Departimi i tij, më vjen zgjerrë tek Vogli, më pas tek Karaj. Gjuhet e Karajit. Nuk ka shumë aty poshtë se në gojë. Avantazh në Tiranë, është e vështirë, patjetër, sepse është pjesa e parë. Tani është JR që është rikthyer në lojë, është tutur Strazimiri, është tutur dhe Vogli dhe Xhali në lojë për Tiranën. Shiva. JR. Do të vetë për dy, sakt. Realizon. Ire tashmë në 2 pikë të ullën avantazh, të lëndërën në të lëndërën. Miranović. Sërish Topes. Edhe në Miranović. Ja dhe gjuaj dhe për tre. Ja dhe gjuaj dhe për tre. Në kërtyme me Gjali. E qo në plus 5 të udo. Ja të shima. Sërish. Këtë në këta diferencët të një. Në tre pikë. Lemons. Sërish Miranović, ja dhe një për tre. Nuk shumë, Karaj që ka marrë kohin. Pasën të GR. Shima. Shima me jetë dhe përkimi në fund. Faust. Shumë të gjithë dhe të ketë. Nume 4 të të gjithëtarë është Gorea. Ja në kontaktin e fund në sa duket. Shpallë di dytë. Shima që do të ketë 2 gjyëtet lira. 26 sekundë dhe fundit. Sa të jodhë të dy pra. Eshtë në parën me 2 pik tashme. Teuta në avantaj. Realizohen 2-2 Shima. Unë të vërëndë që në vetëm 1 pik. Me presim për para, Tirana. Në ka Gorea. Se në mbron Karaj. Gorea. Pasi dhe shumë gjyshtarin duke të kam një dhevim nga mbrojtë kështu që të kam një të udës është në gjysën tush në të udës ende për 2 sekundet duke të kalujen të gjysën tush dhe ka të shumë Zuka, Gorea e Miranović Gjermës e kërton të udën e merë Gjermës si cili kalon duke pasi tek Zuka shumë të kërë Shima ka marrë këtë dhe njëse Gjeja, një vizitonë, 20 sekunde. Edhe Dukas që i thot të presi, të shpenzohen sekunde. 10 sekunde të një nga sulmi i Tiranës. Gjeja, Shima ka dalë aty, dhe në fund ka një faul. Drejt gjyshtari. Ka dhe drejt, ka dhe drejt. Zyra ka marrë falë të kipë. Vëndë ka protestuar për e ka kapër nga fanela gjyshtari. Ka dhe në falë të kipë. Drejt gjyë dhe t'lira. Nështë pak papjeguri. Gjyshtari ka dhe në falë. Nuk ke kuptoj pëse duhet protestuar në brava. E që ka ndodur nuk këthejt më. Shima të fallit teknik, ta një ka 2 gjyëtet lira të fallit, të personalit. Pra 3 gjyëtet lira dhe topi nga vija nësore, po pra për Tiranë. Ja pra një gabim në ndojtje. Shumë se sa gjyëtet lira një ka siel Tiranës. Plus edhe sumin që e ka për këto 5-6 sekonde në bedra. Shënë vetë 1-3 Shima, topi nga vjenë, së vëri të akonë në Tiranës, me
vetëm 5.6 sekonda, i japra pse duhet ta kish shmangur zyra e panevojshme për të. Dhe tani është parë pushim, ja të gjerë pak storin e të undës. Shon, Topi të Karaj, që e lët të këgjejar, gjejar dhe mërdo, ndalon të këgjyre dhe njëra për dyks. Ka marrë dhe një avantajin me 2.38 me të në fakt ka qenë në mëjmë një për të udhëm, sepse e këtheu, ja edhe zyre që duket po e kërkon të asëmorë për irë të sëmërdet, dhe gjyëtar ka të drejtë në rast, sepse ka për dhe shqe. Skuadra e të udhës një avantaj, që e fitur me ato koshat rjesht, nga Mirafish, apo Gopes, dhe e quëm, dhe 4-5 apo 5 pika vantaj, dersa 5 tiratës erdi në 2 minutit e fundit apo dhe minutin e fundit. Pika që shënojnë fund, edhe GR dhe Shima dhe falë teknik, pra e rikënë tiratë në vantaj, por me vetëm 2 pika. Pra doa është absolutisht e kuriguar, barabartë, dhe tani njës pjesa 2. Klemons ka topin, dhe u da ka njësur me Klemons, Miranën, Shkopes, Gorea dhe Qeda. Ndërës Birana me 5 e pikësi. Vjen 3 pikësi dhe Udhën e kalion avantajës me 1.3. Pra që Udhë ka një Tirana, pra një ka njësë me Gjuzeli, Gjeja, Gjuzeli. Të Gjali. Moja. Pasi, i bu për të sëra gollë. Dhaj, si rrallë herë e ka hungë. Pikëti me fort, një për jashe ka hungë. Dërkohë të vërtimit tani i Goreas, në fund ka një përplasje, Gjalit e ka marrë. Ja, dërkohë dhe të vërtimit i me tabel një e ka shkuje, dhe Qela me të tabel me Mirana, që që janë atësën vetë, Drone Crown. Në fund, ka kosë personat. Dërkohë që nga Krau Tiranës kërkojnë për hapa, dhe nga dyshojnë pak për hapa. Dhe gjithë dhe kërkojnë hapa, tek histori Tiranës, shikur edhe një moment, kërë është rasti. Është hapa. Është hapa. Këtë gjithësi dhe një gjuhet e tjirë, kosh edhe personal. Gjuzet e një me 38, u dhejsh të uta. Realizon dhe gjuhet e një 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 rabër. Postojt poshtë. Jusena Gollë është ljarë dhe jep një top të kjo Jusena Gollë në pas Gjuzeli të në tonë për tre. Jësa, Klemons. Klemons për partës me Qela. Ja dhe kjo për plasin që është në mbrojtje. Kjo është pravë në mbrojtje. Kjo është personal. Shima duke. Ja dhe një moment i falës. Ka dhe një gjërë të bjerë Qela, Shima ka faullin e dytë. Gjuzet e ka në 38. Ja dhe ndrimi të rritë të këtira. Pik plus të uta, 25 me 38. Shima. Sërish Gjejar. Në të dojë se nga gollë, e ka unë për të rëgjim. 4 kundë e bërku mësullë, Klemons, Dek, Miranovic, në fund, ka kosh. Të gjithtarë, ka kosh, sepse shprekur koshin, ja shumë të njëtë një. Në shprekur në ndalon loja, ka fau. Êshtë janë nervozuar pak. Janë nervozuar pak lëtarë, të dhe dy krave. Pra, 27.38, 9 pikë është në to momente në avantaj të Uta. Shumë në takon të Iranës. Gjali, në nëzirë të GR. Ja dhe gjuhë të Amerikanit. Sa, gjali të në të tre. Dhe tani, diferenca është për 6.27.21. Shumë, Klemons. Qela. Gjuhën për tre. Qela. Një që no. E ka marrë Gjerin, pason të Gjeja njësët dhe njërë Tiranë në të këndërshumë. Gjeja të jepë të atjeta shpejti lojës. Në dojë Shima ka shkeri të një nësore, në një në batë në topin.
Kosovës, e kam rakthyer organizimin. Ander më pas blokut, Miranovic tenton 3 pikshin. Vyri është ruta për 3, po që nuk e shënuar. Nuk ishte shtëpudur tani. Gjear. Pason e qëndër, dhe është Gjailin atje, Gjua atje, u se në gollë e me. Dhe në punë, e kam të duhe, po e të dikja. Shohën me nervozizmin, Kopes dhe se në gollë, shohën gjyhtarin që farja. Ja Koçi, falë teknik. Falë teknik Tirana, thotë së gjyhtari. Duket Stoli, Stoli i Tiranës ka marrë falë teknik, për protesta me sa duket. Koçi e ka palënuar trajnerin grek që në fillimin e ndeshjes, një gjuajtje e lirë për fallin teknik. Vazhdon proteston Lukas tek gjyqtari Koçi. Dhe Koçi gjuajtje e lirë ka shënuar, ka shkuar edhe për sa përket pikëve. Tash i plot 24 sekonda. Po ne kam Miranović. Miranović. Ka shënuar për Kopes, për sakë. Kopes, Jadel, e qënë plus 7 e udët. Topi zëtruar nga veda i në tabel. Ja, ku ka një shpërfitimin, vëllën Tirana. Ja, dhe një moment i shojmë lufta ti shumë mirë, edhe koshin e pas. Ku ka një shpërfitimin, Tirana, dhe ku ka shumë nevoj Tirana për pushim. Shima, një vogli. E me Miranović, që njëse për para, i shpetës. Miranović, në fund gjithari ka parë, Shon, vazhdojnë të reagoj, Dukas dhe Koçi. Dukas në kërse rrave e kërse në fojnësa, sepse mundi kështë dhe në falë dhe këni, sepse vazhdojnë të protestoj Dukas. Falli duke të shkaktuar nga Gjalin dhe kështu në të ketë dy gjëve të tjera dhe shmonë në të dëvërtim të tim që pati Miranović. Shumë në parën. Shumë në dhe dytën. Tredi Miranović, Tobi Nista njënga vijan sore për Tirana me vëzgjën me 14 sekonda për shumë. Sërishët JR. JR, ja dhe vërton vetë, me tabel nuk shënoni se në gondë aty, asa i nga dhe në mëjë në fundit. Shigi dhe këndërsimit e udës. Qela. Jo, nuk ka fatë, ndërpo që është Tobi, JR, pasi tek Shima, Gjallin, Bobi, për tre, që në qëna, aty poshtë, edhe një kujë se në gollë, e ka unë në 10 pik të shme, 10 pik diferenca. Shonë duka që i këtë pive, një kurajon, Gjorea. Clemens. Qela. Ja dhe gjurë, ja dhe sakë. Shima. E ka
martëm dhe vetë dhe njësët JR. Vazhdojmë vetë, JR në fund të Gjali, qëfar kombinimi, sak. Gjali dhe ka shkuar, kombinimi, vetë me shkuar Amerikanë. Ja, pra, ka njësët kruaj shpesë, që e thamë pjesë në parë, që voluanin disin nga dalë. Një për tani e ka vritur shpecin, janë shumë që më barojnë për pak sekonda. Dhe Tiranës me interesohen të nëzitoj, pra, si që është tani minus 8. Miranović për 3. Nuk ka shkuar, e ka Shiva. JR. Ka dhe kërë ka shumë, po e mërë nësishme që kanë tyre dy dresume, gjuhon JR nuk ka shkruar. Clemons. Clemons kërkon kërkon e shpejt. Ndërko, kësi. Ide e mirë në goshta, ide e mirë për topës. Shumë fort ka shkruar dhe ka dalë jashtë. Dhe po është kërkuar dhe një pushim nga Teuta, 3 minutë 27 sekonda. Gjeja, Gjali, Gjave, oh, blokë nga Kopes, shqimi shpejt, 3-2, Clemons, qëfar aksioni, qëfar aksioni, nota 10, blokë i Kopes, kundër shumë 3-2, qarkullim topi aty në atë zonë të ngushtë, dhe rëfut të shumë në Korea, shonë plus 10 dhe njërë të ruta, 57-27, një tira në 27 tikë për 3 periode, se kemi parkur, Shima, Gjeja, blokohet, nësër në goli, a ishën e unë dhe njerë në 8 pikë. Niset Miranović, gjatë se të kalu e dhe në Balkan League, por të vizë është vend finali e parë, ja dhe gjuadja. Miranović nuk ka shkuar, Shima, e unë për pasi, JR, blokohet nga Kopes, a s'ke nuk kalu në atje se të është Kopes. Ndërko, Miranović, ka nësi për 3, nuk gjuën, pasin të këqela, Kopes, Kopes me këtë gjuhetje, nuk ja dhe Shima në fund ka marrë të top. Fal. Si të qofë, Kopes shkon të kërgojë të falur. Fort fal, shumë. Ja dhe një momenti. Ja për pjasja. Për plasin që vjen me një mbalj me muskuj 2.6 gjadhe 120 kg. Ka faul në tribime sipër pra që do të rinis stopi nga vijansore, ka 21 sekonda. Dugas vazhdo të debatoj me gjyhtarin koqi edhe për të rrasin e fundi dhe koqi kërkon sëri që të qetësohet, sepse ka një falë të knikë dhe po të marrë një dyrin në vëndeshin. Shohet Vogli. JR. JR në fundë. Shima. Shima. Dhe në fundë ka hapa. Protestohet Tirana. Protestohet Tirana. Sëmi Daudës, Clemons. Ja dhe Qela. Kamar Shima. Ja dhe bërkimi. Në fund, nuk shënë. Kodrë në vetë tabel për 2. Nuk shënë. Pëmbron fort, pëmbron ashtër, pëpiton topë. Falë të këtë. Gjali, Abdu Bazit, falë të këtë për testa. Gjallin me fal teknik. Jasku do të kutë në lojë dani. 5 pikës diferenca. Po kërëmë 3 është në shumë të sotë. Janë drimi. Gjallin do të lojë. Jasku në lojë. Realizohen pra gjyre në dirë, të falë të kikë Kopes, dhe topi njës nga vjansore, për të uëtën, shkore 9 piktas në diferenca, 2 minuta lojë në behet. Morea.
4. Në Sagure, me të ndërri. Jap, ja, është Klemos. Klemos. Pasin të Kopes, Pintja dhe Kaha. Kaha. E ka marrë JR, duhet të zitojnë, duhet të Jasku. Ja dhe Vogli, dhe pas dy bloqesh. Kovi dhe Kshima, cili të për tre, gjuën. E ka Jose Rakoga dhe posh. Dhe në fund ka faul. Duke se falli është nga Klemos, numrin 0 ka Koçin, kushtari Koçit dhe është personali i parë, ndërsa Tirana do të bëjë një ndrim tash Karaj gati për lojë. Tirana është në golin e parë, 8 pikë diferenca kujtojmë. Diferenca nuk është shumë e madhe. Pamërsisht se nervozizmi dhe tensioni brenda lojës duket sikur diferenca është 20 pikë që Tirana nuk ka arritur të ulën. Është për momentin madje me 7 pikë. Mirë po, Tirana është shumë nervoze. Shumë nervoze dhe pa marrë fallet teknik, shumë nervoze, shumë protesta të kushtarit. Tani Tirana ka kaluar në mbrojtje zonale. 2-3. Klemons, Miranović. Ja dhe gjuatja e Gores për të dotot në Shqima. Vazhdojnë sumit të utës me Klemons. Ja dhe debërtimi Gorea e ka Jusena Goli. Karaj, Vogli. Karaj, ka në qipër 3, nuk gjuat, pason të Jusena Goli. Dhe shpeci, Klemons, tek Miranović, asa i në gjuat, dhe pason të Klemons. Po të gjuat në zjerë, jashtë, në që gjuat ja. Dhe në fund dhe zotron Klemons, nuk shënon. E ka Jusena Goli, top të para, Jasku, top të Jasku. 10 sekonda. Ne po shkonim dhe sa pak pik tek basketbolli femërave. Ne po pak pik po shnohen edhe sot. Shon Miranović. Shon Clemens tek Gorea. Uruqi, theje, gjuën, ka kamë se duke të nëse në gollë. Dukë dhe gjira për Uruqin. Ndeshit në shtëpi t'i fitoj, që sot duke shumë e vështirë. Shkutojmë që 3 ndeshit luar në Tiran dhe 2 në Durës. Ka falë nga Jusena Goli. Që në numi që të rëkojnë gjyhtarës që kanë qenë 2 lojtarë. Numi 8, pra është Uruqi që ka shkaktuar falë. Falë i 3 i Uruqit. Gjuatja e pare sart me 8 pikë tani diferenca 60-52. Pa ka shumë duke se do të shkojnë kuotat e pikëve si në ndeshjen e fundit në skuën e Superkup. Ku te uta e fitoi me Tiranë 78-77. 7 pikë tashmë diferenca 60-53. Klemons. Ka një mbrojtës zonare të Tirana që duket 1-2, ja dhe gjore po të sakë. Duket e një Tirana në zonare që ka zjedur, të mbrojtës zonare
gjatë pushimit nuk pan që Lukas të fliste për rreshtimin e ngjojës. Ja dhe Gjuri Petre, nuk ka shnuar, Karaj ka topin, pasën dhe Sena Goli, aty poshtë, nuk e dhe, njëse për Klemos. Dhe shohëm që duhet se ka shkelur vijen në gjithë top. Tarë të urës që gjithë takon njërë Tiranës. Edhe njërë, Karaj. Shiva. Tek Lasko, ja dhe vërtimi, në tjerë të shumë të Gogli, Pintja, Gogli, cili të vërdojnë, të majtën, Gogli, poshtë personal. Ja dhe vërtimi, sakë dhe në fund, dhe në fund, ka edhe një gjuhet e një diferenca, në shumë dhe vërtimi në 7 pik. Nga të dyja krahët në fakt janë dhe të tërkuara fjalët me gjyqtarin, protestat e gjyqtarit. Gjuhet e lirë, jo sakt, Kobes ka marrë tonë nga bejë. Viset, Miranovic, Gorea dhe tani Klemons. Zona 2-3, pra, ja, kjo është rreshtimi i Tiranës. Ndërkohë që hapet e Klemons, pasi që qarkullimi është mirë. Gjuhet e në fund. Vec në fund të Vogli, për tre, Vogli, Gjuvan, Vosa. Duro që ka martën të përre, njësët Gorea. Luajnë shpetë, për luajnë shpetë. Klemons, Gorea, ka mundësi për tre, Gjuvan, Sakë. Kali zërë dhe shkonë në plus 10 të rrët, 65-55. Ka këtuar Tirana për shqipë. Nëse duket Vogli shumë. A dhe është ndjet Njesa e Vërçkov, cili nuk ishte asë super kup. Ja Shiva dhe vërtimi në fund e Kusena Goli. Shumë poshtë i ka rëshkinu topi, lufton për dhe top. E ka vjetër Lasku Qalin. Dhe në fund Karaj. Ja te Kusena Goli. Ka shumë në shumë në 8 pikë. Ja, vjetëm në presim për para, o vetëm për topin e para, dhe një Klemons organizohet. Shohem Klemons, skarion nga e mbajta, topin ndërkohë, tek Gorea, një organizohet. Klemons e ka martën të bëjë, Miranovic shumë rri për të utën, në cilë skarion nga e mbajta, jatë dhe përtimi, dhe gjithtarit thot, ka hapa. Ka hapa. Shtu nga konë edhe njerë. Tirana susun, 6 minuta 53 sekunde nga fundi. Nga diferenca është të momente me 8 pik. Karaj. Karaj. Gjeri ashtë e Kshima. Kshima në fund. Përdojnë hapa, përdojnë hapa nga stori të udës. Dhe të shëmë në pas të përsëri do. Klemons. Një Miranovic. Shojmë tek Kopes. Sak të dy Kopes. A dhe një. Dhe një Shima. Shima dhe përton në fund. Shumë të tregon numëri 4, tregon në gjyqtari Koqi. Shtu që është Gorea që e ka shkaktuar fallin. Dhe është fallit i tret. Në vjetë gjyqtia Shima. Sakë të para. Ka në 7 pikë të shumë diferenca. Por Tirana ka që në fillim e periodës 3 që është në ndjekje. Ja në kohë dhe e dyta. Realizohen të Shima 2-2. Diferencen e kanullu të ranin në 6 pik. Me presim për para Tirana, topit e Kiranovic, që e ka ende
e qonë të Clemons, të rrujnë një shtë Gorea që e qonë Crown tjetër. Karaj e ka tjetër. Karaj në fund vetë dhe kopës e ka të tjetër. Në zonë aksionit të rrujnës, Miranovic. Në para që në fund të gjyshtari është onë mbojtë nga Gjani. Tre bloqe. Dhe Kopi njësë ka vje fundore pra për të uke. Dhe në kësën fakt njështë në debitime sëpër. Shojnë, Uruqi. Uruqi për dy. Gjuan, Gjësak, Nisë Karaj. Lasku, kamën që këtëra. Gjuan, Lasku, Sak. Dhe të vërënësa, shkojnë 3 pikëta. 67, 64, qelja bëtë gado për të ndo të këtë uta. Clemons. Clemons. Banj, në kanë 10 sekonda, Gorea për 3. Në ka shkua Shima, i dhe mërë të tëmë nga betë për e me Lasku. Në nërkohë që Shima e ulepë për Karaj. Bërë i gjallë në farë njëre në publik që një vëshë pakët në njëmë, së të mos në krau për njëmë në në Sarajevo. E kërësërinë të, në ka përshimë të një të rrëta, ka marë përshimë, sepse diferenca ka plus 10 për të rrëtë në shumë në vetëm një pikë. Të nërgojnë se grupi shqiptarëve nuk është në shta robot për shumë që Gjurka se me ndonë dhe e lë gjatë në stohë, që e ka përgjatë gjithë të zonë. Dhe Jagu e ka ullë të një nga 10 pikë në 1 pikë. Miranovic. Qela. Qela, falë nga qojë Gjallin me së duke. Ka duke të falë Gjallin. Në do të qojmë nga tavolinë e gjitaris, po, në fakt dhe unë po ezitoja dhe thoja, si që gjitarë ka gabuar numri, është numri 6, Gjallil dhe jo 8, Tirana nuk ka numër 8, dhe Gjallil me këtë faul del jashtë, është personali 5. Është personali 5 dhe në vëndë ndeshje. Dhe në vëndë të ti pra është Gjeja, të shonë nga një, si ndryshonë. Gjeja, me tre organizatorë në lojë tira, Miranovic gjuan për tre. Jo sak, Karaj e ka marrë këtë topë. Avancion për Karaj, Karaj dhe dhe për tini, në këtë këtë jashtë, Karaj që kërgonë falë për ndërhyrën e kopës, dërësa topë e njësë nga vija fundore. Shënë Karaj dhe Gjasku. Shima. Dhe vërtimi, në fundë të bekë. Në kamë që duhet nga kodës të shima, që do këtë dy gjojnë dhe gjarë një momenti. Shpalli kamët të kokës. Dhe njëra 3 minuta 29 sekonda, ka përfundimi i ndeshës dhe i finale të parë. Barazot rezultati, 67, 67. Barazot, kur të uta, në fillim kësa periode ishte me 10 pikë avantaj. Ka fakt, Shima është fillur të para kohë në zonë, pra është topit e utës, e ka umbur gjithë e lirë dhe më pas është fillur në zonë, të para kohë ka shkelu pra vijën, shtu që topit e kontrolës. Kama Miranovic, e mbron Karaj gjatë gjithë pushës. Kopes. Kopes që e qënë të kë Miranovic. Dhe në fund, dhe vërtimi, nuk të shumë. Dhe ti ka një, Paula, shojnë, e shojnë numër, gjithë e ka Clemons, po, numër 0, është në bajtë e fëtë gjyshtarë. Ndërkohë që nga krau Tiranës kërkojnë për falë në disportiv.
është falli dyti Clemens, është plotësuar një personale, kështu që ka gjuhet e lira tashmë JR. Ja, vetë rezultati kështu, ja shohim të parë në dashurinë, kalon Durrani në anë të parë, pas gati. Atë 20 minuta që kemi. Ka qenë ndjekje dhe tani këtë periudhë në minus 10 kalon me avantazh në plus 1. Strobic i ka shënuar të dy gjëra të tjera. Sonder, Gorea. Shela. Sërish të Clemens. Ka e ndë shumë lojë, 3 minuta. Ja dhe depërtimi, Imiranovic. Në dhe grabonë pasim shumë akë, pason, të gjëra dhe fallon të shpërtim. Vajtje në tribime Siver. Ja dhe shumë përseritën Shima, i cilë ka shkuar drejt gjysën fushës për të pasuar i aktush në mendit dhe më pas edhe pengimi në sa duke. Shtu që a i do të ketë gjurë gjira dhe tokën avijan sore, po për Tiranë. Kujtojmë që Dauda i ka marë dhe shumë, ka dhe një, nga dhe një për e konsumon një njëqë. Një për Tiranë, nga minus 10, ta një shkojnë në plus 3, është parciali fail, në fakt. A e ka ndër të dyka shimba, ka një nga dhe qëtu, 3 plus në vede, për Tiranë. Këto dhe njës nga vijan sore. Gjerë, në shumë i pjotë, 24 sekundësh. E atë njerë të këshima. Lasku, si si për tërën, në fundë, Robi Kopës sot, dhe Qela! Kërën në shpërti, në njësë për një zhyrët bukur Qela, po duke në ajer, në përshërita dhe këptojnë më mje. Ja, shikoni dhe një, është mbajtja, po, absolutisht, gjithari ka të drejtë, është pavë antispërti, sepse Gjerë Strobriq asë që mundua të shkojë të topi, po vetëm të kryetari, të këdore e ka tërheqo, është, absolutit, po dhe stonë Tirana, por në këtë ras, gjithari ka të drejtë, është falë antisportiv. Dhe dy gjuhet e tjera, ka një të gjuhet e qëlla, më dhe në 2.7.68, për topi në vijan sori të kanë sërish të udës. Në finale, në ngushë, pa tjetë me emocione, me episode, dhe e bugur, sepse janë vërë 2 pikë diferencë. Shohë Qela, Kopës, që ka në gojnë nga përë qëtë Kopës, ja për duaj. Një që rëmë që në gojnë në tërë në bërë, pasion të karaj, GR. Shohë GR, këtë dhe i se në gojnë që një shumë, Shima. Një minuta 25 sekundë nga këtë në ndeshës. Dhe ja, ka vjede nga Clemens. Asë në përë që ja, njësët Miranovic. Miranovic, uaj në njërë, me karaj. Në përë që dhe këtë një ashtë preka fundit është e është qenës. Ja të shohem, sepse kërkon mendim dhe nga gjyqtari Koçi, që nga qenë një tjetër këndë dhe ka parë. Është gjyqtar, është nga vendimi. Pra, duket vendimi i takon të utës. Shikonet i një rastin e përsëritu. Në gjithë dhe letë të rikëm të kloja. Qela. Qela dhe mërton. Në kërën gjyra tja. Një të shumë. Njësët karar. Njemi të një të nërëm ishte 2 minuta dhe fundit. Qejar. Karar. Sëri Shima. Në një Qejar. Pasit e kësë në gollë. Shima, 5 sekonda, duhet gjuaj, ja gjuaj në i, e shkute, dhe gëri në parë, në pas Shima dhe përtimi, asë të në shënë, dhe një tërka, ka parë një falë shumë në të në tabe, ka një falë shumë, ka një gabian sore, Teuda e ka këtë shumë,
Clemons. 1 minutë e 30 sekonda, vetëm 2 pikë ndajnë këto dy skuadra. Clemons. Kopes, gjuajtja, Barazon, 80-70. Shka finale, përpos me këtë rivalitet e krizën e kështu ndodhi, se me golli. Ja të Karaj që ka Gurejan, vëm golli se me golli, Karaj futet, pasin të se me golli, a përpos me tabel, një ka shumë, e pa. Karaj, që është falli ti i parë. Dhe tani do të ketë gjithë të gjitha sepse është plotësuar numri personale dhe dy skuadrat janë në bonus, pra me nga 5 personale secila. Por i pa nevojshëm sepse kishte kohë, kishte 58 sekonda, kështu që edhe pas fusumit të Rudës kishte Tirana dhe ka patjetër edhe një shum tjetër. Sidoqoftë, po ne shohim gjithë të gjitha që i ka Kopës. Para të uta, 7-1-7-10. Janë 53 sekonda, Grana ka sunë në të ka sekonda dhe për të uri në të një. Gjafë Gjeja. Një ka dhuruar topin të uta, sa një. Shoa, Njeranović, Qela, 20 sekonda, një pik para dhe uta. Njeranović kërkon të djek të gjithë sekonda, pasin të Kopës. Vetë një pik i ndanë të duskuadra, Kopës në gjithë të Njeranović, që gjua për tre, Kopës! Na duhet Kosto Dukas. Janë 4 pikë diferencë, 25 sekonda. Një pas nga buari Gjejarë, edhe Pauli që Gjejarë e kanë qurë, dhe një 4 pikë minus Gjejarë. Ja dhe Gjuhetja. Gjejarë, e shpion nga dhima, shonon në 3, 18 sekonda, dhe një pikë diferencë. Gjejarë, shpeti, për para, Qela, vetë. Momenti, pra kjo është ndërhyrja e Karajit. Dhe tani do të ketë dy gjuhë të tjera, më pas ka dhe 12.8 sekonda. Diferenca është vetëm një pikë. Karaj, për tre, Karaj!